Po, nga pikpamja e përzgjedhjes kandidaturave, ne kemi zgjidhur. Tashmë prej 3 vjetësh, ne mos gaboj tash 8 ose 9 herë kemi zhvilluar primaret. Ne përfaqësuesi tani zgjedhim me primarë, zgjedh baza. Nuk i zgjedh më Sali Berisha, nuk i zgjedh më kryesia e partisë, nuk i zgjedh më Këshilli Kombëtar. Kështu që çdo akuzë që na bëhet në këtë drejtim është thjesht, domethënë, e pafat, e pashpresë dhe e pavërtetë. Kështu që nga kjo pikpamje nuk është se ka një besoj se ka një arsye për ta diskutuar më tej. A ka pastaj si në çdo garë, a ka ambicie personale, a ka sigurisht dëshira personale, plane personale të individëve që janë brenda Partisë Demokratike, sigurisht që ka. Si për jashtë të mos kishin tonë do të natyrale. Sigurisht po mos kishin tonë do të kishin asgar. Ne duke vendosur pikërisht tek antarësia peshën e votës për të përzgjedhur përfaqësuesin, sigurisht ajo kërkon të ketë një garë. Të ketë njerëz me ambicie që shkojnë të takojnë antarësinë, i sqarojnë, përpiqen të bindin që ata janë, ai është kandidati më i mirë, dhe besoj që kjo është ajo që duhet të ndodhë dhe kjo është e shëndetshme për Partinë Demokratike. Sigurisht që procesi është i tillë, po ecën, sigurisht do të ngrohet, supozoj edhe më shumë, duke u afruar dita për të zhvilluar kur do të zhvillojmë primaret, dhe unë e pres me shumë kureshtje dhe me shumë simpati, në fakt, një proces të tillë, sepse bën procesin të vërtetë.